Qujmë mirë, enëm, dek, drejt, Mërgimtara keni heq, a? Ka kohën e fundit. Nuk e na pas shumë, do me thonë, në konë krejt ka 2-3 vjetë, me thonë, lagje në për Ljubljana, Gjermani. Po, vitet e fundit, këto të mas luftës, është katastrofë. Katastrofë. Ndal, ena, ta shpëngjën, e kam ku, merë me men, ka 2 orë, shkoj dej të rrukisht kom, ka xhamia, ka gllarev, veç bëj lëvizje, shëtitje, nuk e zatet një njeri me e bo një llaf me to. Me bo një llaf, me ul, me bisedu, me diçka, shumë. Shumë ka ndrru, unë që ditë, jo, që ka ndrru po, ka shumë. Ma e keqja, s'keqja është mërgimi, që kjo është zbrazja e fshatrave, është katastrofë e madhe. A ke provu në herë ti me shku veç për qef? Jo, se kom provu, për qef po, kom qenë turist, po, Zvicër, Gjermani. Për qef, për qef po, kom qenë. Ma shumë se 34, a kishe mujt me ne? Ku? E jashtë. Java me të zo është tepër. Po, a ndrohet me këtë tokë, mërë, jashtë i po? Po, s'ndrohet me vend tonë. Jem shumë i... A ka me vend tonë? Me mëdhej quhet toka, kum ka rënë koka. Ma herët e lexum diku që. Atë ku me njeh dhe guri thatë, ku kom qesh, ku kom qarë. Jem shumë i lumtur që fola me ty. Me shpresë, kam dëshirë edhe të vdes këtu. Jo, dikun tjetër. Fëmija, ki po, familja jote... Full, katër fëmijë, nipa, mesa. Ka ke bo gjyshe, ka ke... Gjysh, sa dush. Falemderit shumë, e shumë respekt, inshallah kish nejtën. Artist, falemderit, për fshatin Vërboc, ka me fol... Vetë sa hina me ty e nisa marë, ta shune... Me orë të tëra. Të këshyrëm, qef kam. Shumë fshat i vjetër është, me të vërtet. Në respekt. Fshat i vjetër. Po ta marrë së është me mu? Po, me kishe, me xhamie, me kala, me...